الحمد لله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونصلي ونسلم على رسول محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا فالندرويم تيو ماذا زد تي فالندرويم وثبتن بريتي يفعل الدين كركويم شم صلاة السلامة تكسادية ماذا الجماس تكسادية ماذا موجشين رمضانت پیغمبری تون محمدت علیه السلام فامیلس تي të tjetë gjithë besimtarëve që e ndjekin rrugën e besimit të drejtë islam. Të ndëruar vëllezër besimtarë. Të gjithë jemi dëshmitarë se 20 ditë të këtij muaji të shenjtë Ramazanit veç kanë shku. Kemi hinë në 10 ditët apo 10 netët e fundit të shenjta të muajit të shenjtë Ramazanit, duke e parë me sy të ballit dhe të zemrës që vërtet muaji i shenjtë Ramazanit për neve i këtij viti veç shkoi. Ata që duan të marrin prej kapitalit kësti muajit, kanë ende kohë të shfrytëzojnë në të mira këtë muaj të shenjtë Ramazanit, duke dhënë hapësirë së pari shpirtit vetë, duke dhënë hapësirë vetës vetë, edhe përgatitjes për atë ditë kur do dalin para Allahut të Gjiblotë. Është vërtet se agjerimi muajit të shenjtë Ramazanit ka edhe përfitime shëndetësore, që kemi folën gjami për të, por asë njerë besimtari për kësi përfitime shëndetësore nuk e bënë Ramazanit. Aje e kryen agjerimin dhe vepra tjera të mira muaj në shetë Ramazanit, sepse shpreson që dit, vjen një dit për ditve që do të dalje para Allahut të Gjiblotë me dhenë logari për atë shka bënë këtë botë. Andaj, pregaditje si cilit për neve në vynë, jo vetëm gjatë muaj në shetë Ramazanit, po masi ne jemi në muaj në shetë Ramazanit, nuk prish punë pëse pak ma shumë aktivizohemi në muajin e shenjtë Ramazanit për më rri sa ma shumë sevape. Andaj sot do ndalemi në tri pika kryesore që janë pjesë edhe të fundit, edhe ditëve të fundit të muajit të shenjtë Ramazanit. E që e para është itikafi. Transmetohet se Abdullah ibn Omer radiallahu anhu ka thënë që pejgamberi alayhis salatu wasalam kanë atë që fol ashra la akhir min Ramadan. Se pejgamberi ibn alayhis salatu wasalam edhe natët e fundit të Ramazanit ai bënte itikaf në xhami. Pra itikafi është një lloj adhurimi, po i përkushtum. Më tepër se sa përkushtimin që e bën jashtë xhamisë. Pra itikafi kryhet në ambiente të xhamisë, brenda një xhamisë, edhe besimtarët që hynë të prej momentit që hynë e derisa dalin ta kryer ditën e Bajramit, ata nuk dalin prej xhamisë. Bëjnë tan kohën Allahun fuqi plot ibadet dhe adhurim. Megjithse kjo është sunet e pejgamberit tonë alayhis salam, po shumë njerëz kur tregojmë ne këtë ata mahnitin atë çuditën se paska diçka kështu në islam. Ka. Po pse nuk e praktikojnë njerëzit, është diçka tjetër. Në vërtet, do duhej çdo xhami të praktikohej çështja e itikafit në xhamin. Vërtet, kjo është sunet, prej sunetit e pejgamberit tonë islam, se nuk e bëjmë skemi gjëna, por nëse e bëjmë, duhet më jallon hakun ashtu si duhet, për të arritë vlera siç është edukimi shpirtëror edhe rregullimi i përdorimit të kohës. Që shumë na shmangët koha prej duarve tona, sidomos kohën sot dinamike që po jetojmë ditëve sotit, me teknologji e shumë sene tjera, por që e itikafi do të binte sendet në vendin e vetë. Po ashtu do tjetë edhe afërsi me Allahun fuqiplot, edhe afrim të Allahun fuqiplot dhe mëshira ati. Pra dikush që e bën itikafi do duhej ta bënte me këtë qëllim, të afrohet të Allahu fuqi plot dhe të mëshira ati, jo për qëllime runa zot, qëllime tjera. Kjo ishte veçoria e parë. Veçoria e dytë, edhe të natëve të fundit të muajit të Ramazanit, është shtimi i namazit të natës. Që ne e dimë që pejgamberi alayhis salam gjithherë ka porositur që të kryhet namazi i natës, ai edhe vetë ka
e ka falë namazin e natës, por kana idha dakhala ashra ahya al-layla wa ayqadha ahlahu wa shadda ma'zar. Pejgamberi në al-Sallatu selam kur hinte 10 natë të fundit të muajit Ramazanit e zgjonte prej gjumin edhe familjen e vet dhe vet shtrenguaj më tepër me namaz. Pra, namazi natës është prej vlerave universale të një besimtare dhe besimtare, po do duhej secili prej neve ta kemi idejen se namazi natës nuk është vetëm në muajin e shenjtë Ramazanit. Namazi natës është namazi travijës, që falet më nëherë masjacijës. Por, namazi natës është i vleshëm gjatë tërë vitit. Gjatë tërë vitit, besimtare dhe besimtare dhe duhej ta praktikonin namazin e natës. Sepse në të, Allahu fuqiplot jep mirësi që nuk jep askën tjetër. Për atë edhe, jo rastisht, për nga birin Ali Sratu Thanë, një hadith vetin thë, la te gjallu bujtëm kuburan, mos i shëndrani shtëpit e juaja në vareza. Pra njere ka ndaluar në vareza mu fal, andaj për nga birin Sratu porositi që edhe në shpijit juve të falini. E nëse je i regullt në 5 vaktet në gjami, atërë spaku bile namazin e natës bëne në shpitonde. Namazin e natës është i vlepshëm vetëm atëherë, kur ajo është i mbrojtur dhe i fshehur prej të tjerëve, jo për reklam. Jo më dal në televizion, më reklamu me to se falë namaz natën. Namazi natës e arrin vlerën e vet vetëm atëherë kur është larg syve të tjerë dhe është atëherë në pikën e sinqeritetit. Allahu thon Kur'an, kanu qalilan min al-layli ma yahjanu bil ashar um yastaghfirun. Ishin ata rob devotshëm, të cilët natën pak flenin, ndërsa në kohën e syfirit ata bënin istikfar. Është fjala për robët e devotshëm. Ata që në kohën e syfirit, në kohën e iftarit bënin istikfar te Allahu subhanehu ve teala, ne për këtë kemi thonë që bereqeti në iftar dhe në syfir është sepse besimtarët mundën atko më shumë e madhrojnë Allahun subhanehu ve teala. E nuk është ideja se e ka vlerën e vet se ka arkua me hunger, jo. Nuk është se e ka vlerën e vet se ka arkua me hunger, sepse ka mundësi dhe çfarë koha njëri me hunger as është kohë me vlerë. Por është kohë me vlerë sepse besimtarët në atko e përmendin Allahun fuqi plot, edhe Allahu fuqi plot u pranon atë istikfar apo atë dua lutje që e bëjnë ata. E në kohë e sefirit është kohë ma përshtatshme, e në kohën e sefirit besimtari dhe mund të falet edhe namaz natës. Me gjithse, na i falim namazin e teravijës në gjami këto, mund shpiton dhe të falesh edhe namazet e tjera me familje tënde apo në vetim. Edhe fundit veçmëri e netve të, dhe të netve të fundit të muaj qëtë Ramazan, sigurisht është ajo më e madhja, më e vleshmja, Lejlatul Qadr, nata e Kadrit. Që Allahu fuqiplot than në Kur'an, inna anzalnahu fi lejlatil qadr, vërtet ne kemi zbritur atë Kur'an natën e Kadrit, po ma adraka ma lejlatul qadr, e çka ditë Muhammed se natën e Kadrit, lejlatul qadr fi shahr. Nata e Kadrit është më e vlefshme se 1000 muaj. Më e vlefshme se 1000 muaj. Kur pejgamberi ulai sallallahu alaihi wasallam i erdhi ky ajet kuranor, kjo sure, edhe i tregoi ata problemin natës së Kadrit, dikush pe sahabë i tha ja Rasulullah, kjo natë a vlen vetëm atëherë ku jeni ju pejgamber në tokë apo kur vdesni ju edhe nata e Kadrit humb? Tha ja pejgamberi selam, tha ajo natë mbetet edhe mas vdekjes tonë. Por tha, lipeni në netët tek të 10 netëve të fundit. E pra në këto netët tek që janë, do të mund të aqëllojmë natën e Kadrit. Nuk është domosdoshmërisht të jetë e 27. Nuk është domosdoshmërisht. Megjithse figuron në vaktin takvim, nuk është megjithse prap dietare shumica shkojnë anej, anojnë, por sikur të kish dashur Zoti me tregu që është 27, ai na kish tregu që është 27. Ai ka dashur me lënë të fshehtë për neve që ne të hulumtojmë. Ne të vrapojmë as asaj e këto net të fundit që jemi 10 net të fundit, në to e kemi natën e Kadrit, një nat ibadet në to sa ibadet 80.000 vjet. Një nat nafile në to është sa 80 vjet apo 1000 muaj me fal njeriu nafile. Agjërimi e sadite, sadaka e sadite, çka do kohë që bën në natën e Kadrit, që shpresojmë prapë të jetë ditën e mërkurë si pas takdimit, po Allahu që blotë mas mirë e dinë. Aja dinë mas mirë. Pejgamberi e samë thënë një adith, më në kamë lejlet të Kadri imanë e wahtisabën, gufre le umatë e kadëm në dhëmbi, aji që falë namaz natën e Kadrit me besime për kushtimit e Zoti, ati do t'i falin gjynahat, sigurisht gjynahat e vogla. Ebu Hazim njën për djetarët, na i ka thonë, e drek në akuamën kanu filibate ala haddin la ju këbële zjarë. Kemi taku njerës që gjatë muaj të shenjtë Ramazanit, e por dhe jashtë i Ramazanit, atë shumë e këshin shtu i badetin, sa që e këshin mëri maksimumin s'ka pas më hapsir për me shtu diçka adhërim. Ndërsa,
Sufjan al-Thauri, ka thënë me një thënie të vetën, harimtu al-qiyam al-layla 15 bi sababin dhanbin adhabtu. Allahu fuqiblohet ma largoj thot namazin e natës, thot për 5 muaj shkaku I një gjunahi që pa ta bë më herët. E pra sipas këtij, ata që nuk falin namaz natë është shkaku I gjunave që kanë Allahu nuk ja mundson më çu namaz natë me falë. Andaj për të arrit për thal namazin, se ne e dim që gjithmonë namazi natës është prezent edhe mundesh më çu. Ke hapsi shumë njerëz rrin deri në syfir unë shoh. Deri në syfir rrin, ndërsa për namaz natë nuk mendojnë. A vërtet namazi natës është namazi më me vlerë për gjitha namazeve tjera që janë sunet. Ne lutem të mallëzat që prej të mirave këtë në 10 natëve të fundit Allahu subhanehu ve teala asnjëve mos na daft dhe inshallah e mrim shpërblimin dhe sevapin e atyre ditëve që Allahu subhanehu ve teala pejgamberi sallam për të ka dëshmuar. Lutin Allahu sepse ai përgjigjet mëkëve tuaja. Alhamdulillahi alladhi qala fi kitabil karim inna Allahu wa malaikatahu yusalluna 'ala nabiyyi alladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Është vërtet se Allahu dhe melaqet çojnë salavatin pejgamberit dhe besimtarët çojnë salata dhe shumë selam mbi pejgamberin ton alayhi salatu wasalam duke thënë Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Është mirë të bëjmë dua të thuhet amin. O Zot, ndihmo islamin musliman të psoj armiqtë e islamit ya Rabbul Alamin. O Zot, na qetëso zemrat tona dhe na kthe të gjithëve kafeja jote e drejtë. O Zot, ne jemi të dobët e të mirë, e ti e gjithfuqishëm, andaj në forcon në këtë fe dhe në rrugën tënde të drejtë. O Zot, ne nuk dim të thurmi lloj-lloj vargje apo poezi për të lavdruar ty, por ne atë që e dim e thuam me gjithzemër. Andaj o Zot, në këtë ditë madhe të xhumas, na bën banor të xhenetit dhe na ruaj të gjithë, o Zot, nga zjarri I xhenemit. O Zot, mos na jap dëshpërim dhe pikëllim neve dhe familjeve tona, o më I mëshirues. O Zot, të lutemi të mbushë zemra tona me iman, na forcon në këtë fe dhe na fal neve dhe gjithë muslimanët kudo që janë. O Zot, fal në neve për indrit tanë e gjithë besimtarët, kudo që ofshin ata, e ti o Zot e din më së miri se ku janë. Amin, amin, amin. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.